Bon me qenë se ata u zunë dhe u filmuan, reagoj vetë ushtria sërbe duke deklaruar se për parandalojnë kontrabandën, që i bie vërtetuan edhe ata që kanë qenë aty. Pastaj këfori u vënua për më tepër se 2-3 ditë, dhe për ta mbrojtur vetë vetën, sepse nuk po i ruan bashmirë kufit e Kosovës, deklaruan që kinë se ka qenë marveshje, e marveshje në mes të dy ushtrive, dhe se asgjë nuk ka ndodhur e rënd, sepse ka qenë marveshje në mes këforit dhe ushtri sërbe. Po ku ka çmenduri që të lejoj këfori të ofron ushtar apo gjandarmeria sërbe 50 metra në teritorin e Kosovës, në afërsi teritorit të Kosovës, kur ata e kanë mandat që t'i ruajnë kufit e Kosovës, por nuk po i ruajnë, dhe po t'i marrë shembull s'paku dy raste. A e ruajti këfori kufirin e Kosovës më 24 shtator të vitit kaluar, kur erdhen mbi 100 terrorist nga Serbia, dhe pasi që disa prej tyre policia jon i vrau, u kthyen në marshrutën e njëjtë, do thotë këfori dështoi, nuk i ruajti. A e ruajti këfori, do thotë më herët, kur u sulmuan mbi 100 ushtar të këforit në majën e vitit kaluar dhe u rrahen brutalisht. Nuk këfori prap nuk e mbrojti vetë vetën. Dhe kemi pas një mori incidentesh që këfori nuk e ka kryer punën e tyre. Kemi pas pashtu situatën në majë të vitit kaluar, ku kidnapuan në brendi teritorit ton tre policë ton, Kosovës. A ruajti këfori kufirin? Jo. Për këtë arsye, këfori është i mirë se ardhur. Ne jemi falendruar për jetësish. Atere, që na duhet këfori, avokat? Nëse do t'ishte kështu... Jo, këfori... Jo, këfori, po mirë. Unë i përmenda vetëm tri incidente që këfori nuk i ka perceptuar dhe nuk i ka ruajtur teritorin e Kosovës. Kështu që ne duhet bëhemi shtet i fuqeshëm, mos tem të bëhemi si Izraeli, ka fuqeshëm që ta mbrojmë vetë vetën, sepse nëse gjithmonë mendojmë që huajt do të na ruajnë, një ditë huajt edhe mund të jo vetëm të na braktisin, por thjesht të mos i kryen detyrat që i kanë marrë në bazë të rezolutës së OKB-s që nga 12 qershori vitit 1999 deri më tani. Dhe mund t'ju garantoj për këto 25 vite që kemi këforin të mirë se ardhur, dhe këfori faktikisht mund të mbetet përjetësisht, sepse ne NATO ne kemi këtu, misioni këforit është pjesë e NATO-s, mirë po formalisht nuk jemi në NATO. Asë një shqiptar, asë që e ka prekur do njëherë armicisht do një ushtar të këforit. Do të thotë, ne i duam ata, sepse në ndihmuar të qlirohemi nga Serbia. Mirë po, ka pasur dhjetra e dhjetra sulme të sërbe që i bëjnë ndaj pjesëtarëve të këforit, dhe posaçërisht për mua nuk ka qenë përgjigje adekuate në majën e vitit kaluar, kur u ran brutalisht të armatosur deri në dhëmb dhe lejuan që jo vetëm të rrahen me shufra të hekurët, por lejuan që të gjuhet me armë të zjarrit në drejtim të tyre, u plagosin disa prej tyre, dhe këfori nuk reagoj, aty rrinin si kukulla. Po mirë, po pse nuk reagojnë avokat, se ata kapacitetin e kanë? Ndoshta nuk është kompetencë e tyre, janë vetëm për të garantuar paqen. Okej, deri diku jam dakord me ju që duhet ishte parandaluar Banjska, pra 24 shtatori, duhet kishte informacionin e duhur nga erdhën këto armatime. Po, e dim që këfori nuk ndërvepron, pra nuk vepron, nuk sulmon, ose nuk mbron, është paqëruar. Nëse ti je në mision, dhe nëse dikush të gjuajnë, qoftë me gurë, lema, zot, runa, me plumba, ti nëse ke mundësia këthen, pa ta ishin të armatosur, ishin një pjesë temi të ushtris elitare të ndoshta të Italis, kanë qenë edhe kanë qenë të një shteti tjetë. Avokat, pse nuk reagojnë? Pse reagojnë? Po prizmin tem përshkër nuk ka kurfar spjegimi për që nuk reaguan dhe... Po që se ata do të ishin pjestar të këforit Amerikan, Britanik dhe Gjerman, asë që do t'ju shkon të mendja që t'i sulmonin dhe ata gjuan për t'i vrarë, sepse këta nuk do t'i lejonin gjërat të tila. Pse Hungarez dhe Italian rrinin si kukulla aty, vetëm ata mund t'i apin spjegime dhe nuk dhanë. Dhe pastaj ishte tërheqja e vrejtjes së një ushtari Amerikan, ditën e nesërme, që ja u përmendi se qëfar kanë vepruar me kolegët e tyre dhe ju majti një ligjera, sepse Amerikanë, Gjermanë, Britanikë dhe shtetet tjera, fuqishme, nuk lejojnë të i rrahë askush, por këta rrinin si kukulla dhe morën plumba e nuk e këthyja, nuk e këshkrepen asë një plumbë në drejtim të sulmuesve. Dhe, për 25 vite, sigurisht që ka plot incidente, por një mora këto që kemi pa të filmuara vetëm brenda një viti. Po i bie që këfori është i mirë se ardhur për ne, mirë po jo në rastet caktuar.